Fi para lajmërën këngën e re prezanton një nga dukjet në klip. Torja një nga Ferizoj Filoreta Roqi Fifi bën me dije se po kthehet me projekt të ri muzikor. Histja me Mira ndjekës në rrjete social ka zbuluar së fundmi se ka nisur gjirimet e videoklipit të rollës. Për kujdesjen e grimerit të një uror për bytyqja jo ka prezentuar një nga dukjet në klip. Ektiri thuet në përshkrim të postimit që mori reagimet të shumëta nga mish të fonsa të cilet me zi po presi për një tjetër prurje nga 28 vjeqarja. Do qofta jo nuk ka treguar më shumë se çfarë lloj projekti do të jetë me gjithse shquhet për balada. Undet nga Fifi mbetet Hana të cilën e soli në duet me DJ të njur PM dhe Dugz. Ekti tyre për një muaj ka grumbulluar mbi 8 milion klikime në platformën YouTube.